Prej 2 javësh disa fura në vend kanë rritur çmimin e bukës me 10 lek, duke çuar në 80 me një shtrëngtim rreth 14%. Shoqeta e prodhuesve të bukës, pasticërive dhe brumrave, deklaron ndërkohë se së shpejti rritja e çmimit të bukës me 10 lek do të ndodhë në të gjithë tregun. Si faktor kryesor, përcaktohet rritja e çmimit të miellit në tregun vendas me 5 lek për kilogram që në fillim të muajit gusht. Ndërsa për konsumatorët kjo situatë është e papranueshme, duke mos i fshehur ankesat edhe për peshën e këtyre produkteve, e cila nuk është reale. Çmimi i bukës me këtë pension që morim, kam 45 vjet që kam punuar shtypshkronj dhe më ka dalë 192.000 lek. Dhe buka, tash ilaçet po, gjitha po, si do ta bëjmë neve, na delin e lekët me hangër? Shumë e vështirë o jeta. Nuk bëhet, edhe burrin pension, neve vetëm e vdek 500 lek. Po, ilaçet që marrim nuk dalin. Rritja e çmimit të bukës për mua është një maskaradhik. Ata që po qeveria ta marrin për vete, se ato kanë lekun, nëse kemi lekun. Asnjëherë nuk ka menuar një për popullin. Jemi në pikë të zezë. Vetëm jo po them, Zoti mor të hak për të gjibojnë to për popullin. Populli po vuan të zezën e ulirit, nuk ka bukë me hëngër. Ato kërnohen ja pa shumë kështu, mos kërnohen kot. Se janë gjëra gjithë falso. Ta din. Të merë. Po shumë të merë. Është merë, unë nuk e shpegoj do. 120.000 lek pensionin, 120.000 lek pensionin. A të merë, buka. Dalim ne, dy baqeta të shes në telepolitit të shes, që jo, sa ditë është tia. Që është të merë. Të merë, pasë është buka 2 kile. Që nuk konë, buka, 7 gram. Asë pesha nuk është të rrimë. Pesha së të po të pesha hajde, po të 2 kile, merë 1.000 lek. Pa 1 kile, 100 gram. Pesha nuk është të rrimë? Nuk është të rrimë. Rritja e çmimit të bukës duket si një sfidë për familjet, veçanërisht ato me të ardhurat të ulta mujore. Sipas Shoqatës së Prodhuesve të Bukës, Pasticërive dhe Brumrave, shtrëngtimi i grurit me 65% në bursa ka sjellë edhe rritjen e çmimit të miellit në tregun vendas, që nëse nuk do të ndalet, do të shoqërohet edhe me rritjen e çmimit të bukës në të gjitha pikat ku ajo tregtohet.